Miq, jemi tek ura, tashmë kemi një lidhje tepër interesante, sepse në moment që kaluaj më përpara, në Maqedoni identifikoheshe si shqiptar, si pjesë e Shqipërisë, Strugës, por ose qyteteve tjera, por tani në këtë moment je në të gjithë territorin e Maqedonisë, je një shqiptar vërtet i shumë vlerësuar. Pse? Sepse një emër i madh, një emër i sportit, Shkëndija, na ka bërë krenar. Na ka bërë krenar jo vetëm për të komunikuar, por edhe për të ndier veten të fuqishëm. Dhe për këtë arsye, sot kemi ftuar presidentin e ekipit të Shkëndisë, zotin Visar Begjeti. Visar, të përshëndes dhe faleminderit që je në emisionin Ura dhe të falenderoj për atë punë të mrekullueshme që keni bërë me ekipin tuaj të Shkëndisë. Përshëndetje, faleminderit juve për interesimin dhe për hapësirën që na mundsuat në emisionin tuaj. E thash, jemi krenar që kalojmë nëpër Maqedoni tani dhe kemi që përmendim, përveç cilësive të tjera si shqiptar, po përmendim dhe një emër që quhet Shkëndija. Kjo na bën edhe të jemi të qetë dhe njëkohësisht bëjmë dhe pyetjet për të njohur. Një sezon i mrekullueshëm. Do ma thuash ku ishe sekreti juaj të organizoni këtë sezon? 91 gola në 33 ndeshje, një bilanc shumë i lartë. Po, dyshim se është rezultati një pune sistematike që është bërë jo vetëm sezonin e fundit, por gjitha këto 5 vite prej kur kompania e Blok mori në menaxhim klubin futbolistik Shkëndija. Prej ditës parë, qëllimi ka qenë që klubit prej këto nivele dhe unë, sa do që dua, t'jem modest, pa tjetër t'pranoj se njëkosisht jam edhe i knaqur që pikrisht këto rezultate ndodhin në periudhën e presidencës sime. I realizuat ju, kam përshtypjen dhe t'jemi më të qartë, ju i realizuat këto, se... Apo jo, janë rezultate që i arritët ju. Dhe normalisht të gjithë jemi meritorë për këto suksese, duke filluar që nga lojtarët, stafi teknik, sponsori, kryesia, administrata dhe gjithë punësuarit në klub bashkë me tifozët tanë në krye me balistët. Kështu që përveç që kemi planifikuar, dallimi është se edhe është respektuar ajo që është dashur të bëhet, duke kryer se cili punën e ti me përkushtim, dhe kemi ardhur në këtë nivel të jemi forcë dominuese e futbolit në vendin ku jetojmë dhe veprojmë normalisht. Numrat që përmendni janë shifra që vinë vetëm atëherë kur keni një kolektiv të shëndosh që din të transferojë në teren gjithë punën që bëhet jashtë afushës. Qartë. Qartë. Shumë lehtë për t'u parë, por njëkohësisht edhe për t'u arritur është shumë e vështirë. Një punë e madhe, shumë vetmuese dhe trajneri Osmani kam përshtypjen që është tepër ekspert në fushën e organizimit të sulmit për gol. Po, kur jemi te trajneri Osmani, ai është një legjendë Shkëndijës dhe futbollit të tovar e njeh atë jo vetëm si trajner, por paraprakisht edhe si futbollist aktiv. Është një profesionist i lindur, mund të themi, njeri i lidhur shpirtërisht me klubin futbolistik Shkëndija, i cili përfundimisht është dëshmuar i aftë të menaxhoj skuadrën drejt suksesit. Ka shënuar shumë gola në këtë fanell si futbolist, në radhë parë, drejtoj ekipin në titullin e parë kampion dhe Superkupën në vitin 2011, dhe ja tani këtë vit në ndrejtimin e ti Shkëndija dominon bindshëm dhe krahas kampionatit, jemi afër të fitojmë edhe kupën këtë vit pasi do të luajmë në finale. Kur numërojmë këto suksese që ka arritur, çdo fjalë është e tepërt në drejtim për të përshkruar për Gjatip Osmanit. Ju dhe Shkëndija mundet të menet dy trofet e mundshme të sportit të futbolit brënda një viti. Pra keni ndeshje me Pelisterin dhe aty do shfaqeni me dy kupa njëkohësisht. E ndjen një përgjegjësi të madhe për ta bërë këtë, për ta realizuar këtë ëndër të klubeve shqiptare?
Po e thash edhe pak më parë, krahas kampionatit fituar në mënyrë bindse se ne jemi në lojë për të marrë edhe trofeun e kupës. I duam dy titujt për të bërë ekipi i parë që i bashkon pas shumë vitesh dhe për të treguar se definitivisht jemi dominues absolut këtij sezoni. Të jesh larg vendit dytë 29 pikë në kushte kur titullin e siguruam shumë xhiro para fundit dhe të prekësh finalen duke nxjerr nga kupa në përballje direkte konkurrentin e drejtë për drejtë Vardarin, mendoj se flet në vete për performancën tonë të shfaqur në teren gjatë këtij viti. Zoti President, ne do të ndjekim për ta prezantuar shkëndin për spektatorin me mbar kombëtar, sepse në këto momente ne na shohin nga Amerika, Australia dhe në disa vende të tjera të Europës. Do deshim ndjekim një insert dhe do kthehemi sërish bashkë në studion e Urës. Përralla me fund të lumtur e shkëndijës e ka kthyer Tetovën në kryeqytetin e shqiptarëve të Maqedonisë. Kuqezinë e trajnerit Osmani kanë thyer çdo rekord, duke siguruar 7 javë para fundit të kampionatit, titullin që në 3 vitet e fundit i kishte shkuar skuadrës krenarit të Maqedonisë, Vardarit. Formacioni Tetovar ka treguar një organizim perfekt të sezon. Drejtuesit nuk i kanë lënë asgjë rastësisë, teksa kanë afruar një sër futbollistësh me eksperiencë, duke mos diskutuar për asnjë moment titullin. Një pjesë e mirë e suksesit i shkon edhe tifo grupit Ballistët, të cilët kanë ndjekur ekipin hap pas hapi, edhe pse përmes shumë peripecish. Triumfi në kampionat mund të pasohet nga një tjetër sukses i madh, pasi klubi kuqezi është ende në garë për Kupën e Maqedonisë. Nëse do të kalojë dhe pengesën e fundit, atëherë skuadra e drejtuar nga Osmani do të bëjë historinë, pasi kur më parë klubi ka bërë dopjet. Do pjet. Megjithatë, unë nuk do i ndajm atij momenti emocional që ne kishim të gjithë si shqiptar që një ekip si Shkëndija, pra ekipi joni shqiptarve, do ndeshe me Milanin. Nuk e kaluam këtë moment, por një lloj shfaqje e mrekullueshme besoj se edhe për presidencën ka qenë. Absolutisht po. Shkëndija në San Siro tinglon bukur. Kjo është shumë e madhe. Dikur ka qenë një ëndër, tani është një realitet pas neve. Normalisht përballja me Milanin të rroqi vëmendje të madhe në gjithë Evropën, edhe krahas madhështisë së tyre. Ne u munduam ta bëjmë lojën tonë ashtu siç ditëm më së miri. Por mbi gjithë ishte një eksperiencë e bukur. Atë dhe shëllë, ne pam një ekip shumë të madhë si Milani, por në një moment caktuar e pa vetën ngushtë para shkëndis. Kjo në bëri pak edhe të duar të rukasin në shtëpitone duke parë ndeshjen. Absolutikisht, ndeshja në Shkup ishte një emocion për gjithë ne, ishte një rezultat i ngushtë, ishte një ndeshje në të cilën ne treguam se dim të luajmë futboll edhe ndaj ekipeve me një histori të gjatë siç është ekipi i Milan. Në San Siro flamuri. Kjo është diçka më e madhe se sa ne kishim parashikuar. Shpalosja flamurit shqiptar në San Siro. Ne të tovarët me shumë krenari e përjetojmë faktin që Shkëndija është klubi ndjekur jo vetëm vendin tonë, por edhe gjithandaj ku ka shqiptarë. Pa tjetër. Andaj edhe shpalosja e flamurit në Milano ishte në vazhdën e asaj se ne do pretendojmë të jemi prezent edhe në nivele europiane. Sigurisht që jeni prezente dhe besoj se dhe shortet kësaj radhe do t'jenë me fat paktën. Shpresojmë. Ky është shpresimi. Unë kam dy pyetje të cilat e shoqërojnë futbollin. Një janë Ballistët dhe e dyta është akademia dhe perspektiva e këtij klubi. Ballistët, respekti i madh i tyre për ju është i jashtëzakonshëm. Është shprehet gjithandej dhe në një moment caktuar thonë që
po mos tjetë ky president, fillojnë edhe elogjet e tjera, e tjera. Raporti juaj me balistët? Kemi një raport shkëlqyeshëm me balistët. Normalisht ata janë forca shtytëse, janë pjesë e ekipit. Gjithashtu kanë një histori tani më 25 vjeçare dhe janë pjesë e ekipit të cilët gjithmonë e kanë përkrahur ekipin edhe në momentet më të vështira. Prandaj me përkrahjen që ja bëjnë ekipit, ato nderojnë Shkëndijën, nderojnë vetveten, nderojnë qytetin e Tetovës dhe nderojnë gjithë kombin në përgjithësi. Pasi ballistët jemi mësuar shpesh të shohim edhe në përkrahje të kombëtarës shqiptar. Ekipit kombëtar, sigurisht. Ata janë pjesë e futbollit kombëtar, si për Shkëndijën, po njëkohësisht edhe për gjithë ndeshjet që ne kemi me të huajt. Pyetje tjetër, Akademia e Shkëndijës, cilë do jetë dhe cili do jetë suksesi i saj? Kur jemi te Akademia, më duhet pa tjetër të ta theksoj se për pos ekipit parë ne jemi krenar edhe me Akademinë, pasi që këtë vit emri Shkëndijë lidhet me një dominim në të gjitha kategoritë. Ashtu si në konkurencën e seniorve, Shkëndija është lidere dhe finaliste e kupës, edhe në 4-5 kategori tjera. Ky vit, përfundimisht, është vit i Shkëndijës dhe krahas importit të futbolistëve, cilin jemi munduar që ta minimalizojmë skajshmërisht, ne e kemi edhe si detyrë, që të prodhojmë lojtarë që do të jenë pjesë e ekipit parë dhe më pas të njëjtët të plasojmë në Europë. Dhe jemi krenar për punën që bëhet me kategoritë e reja dhe ndoshta në të ardhmen pikërisht atyre do t'u kushtohet vëmendje më e madhe. Pyetje shumë e rëndësishme vjen gjithmonë, si do përgatiteni në kompeticionet europiane? Do kemi një merkato të fuqishme apo keni gjetur djem të talentuar cilët do i bëjmë ballë Europës? U thash, ne të dovarët me shumë krenari e përjetojmë faktin që Shkëndija është klub i cili është pjesëmarrës në këto kompeticione. Natyrisht se ne në këtë drejtim jemi shumë të kujdesshëm në përzgjedhjen e lojtarëve, por gjithsesi kriteriumi parësor gjithmonë ngelet kualiteti në radhë parë si futbollist dhe normalisht karakteri edukativ. Dhe paralel me këtë shkon nevoja që shfaqet në skuadër dhe për të cilën vendimet në radhë parë i bart stafi teknik. Nuk duat flas shumë për të kaluarën, por prej kur unë jam president, ne funksionojmë në këtë drejtim. Unë bashkë me stafin, gjithmonë mundohem që të përmbushim kërkesat e trajnerit Qati Posmani, pasi është ai i cili më së miri vlerëson nevojat ku ekipi duhet përforcuar. Dhe ne kemi respekt të ndërsjellë, ne gjithmonë ndjekim në vazhdimësi edhe Superligën Shqiptare. Ka disa futbolist normalisht që kanë rënë në syrin tonë, por deri tani nuk ka ndodhur ndonjë lëvizje përveç Olsi Teqes që kemi në skuadër. Mirë po gjithsesi për të ardhmen mbetet shojmë si do rjedhin gjërat, pasi në këtë moment orientimi i ynë është të mbyllim sezonin me sukses, gjithsesi fitojmë edhe titullin e kupës, dhe mandej të shojmë se si do vazhdojmë. Një vazhdim që është i pashmangshëm. Diferenca që keni me ekipet, ju bën gjithmonë kampion. Distanca shumë e madhe, 20 pikë. Çka ka ndodhur me ato ekipe, me Vardarin dhe ekipet e tjera? Distanca është tani më me sa e di unë 29 pikë. Çka ka ndodhur me ato ekipe? 29 pikë është një fazë, një kampionat, një fazë përpara. Ashtu. Nuk e di çka ka ndodhur me ato ekipe, por e di çka ka ndodhur
me ekipin ton. Kemi qenë maksimalisht koncentruar në punën ton, duke mos u marrë me ekipet tjera. Dhe tani normalisht dashamirët thonë që Shkëndija ka qenë në një super performancë. Ato më pak dashamirët thonë se ka qenë fati që u dobësua Vardari, mirë po ja. Më në fund rezultatet janë ato që flasin dhe ne jemi shumë të lumtur për këto rezultate që i kemi arritur këtë vit. Dhe shpresojmë që të vazhdojmë edhe në vitet e ardhshme kështu. Janë dy emra, Visar Begjeti dhe Ekologu. Dy pesha të rëndësishme të ekipit. Ekologu, për sqarimin e miqve, me çfarë merret? Cili është aktiviteti ekologut? Aktiviteti ekologut është vetë fakti se Shkëndija ekziston dhe është në këto nivele ku është. Kompania Ekolog dhe familja Destani kanë ndarë një pjesë shumë të madhe të të ardhurave të tyre nga bizneset që i kanë gjetiju në përbot dhe e përkra fuqishëm Shkëndijën dhe normalisht knaqësia për këto rezultate është e të gjithve, mirë po komplimentet dhe falënderimet shkojnë për kompaninë Ekolog dhe për familjen Destani, pa të cilën Shkëndija nuk do të ishte në këto nivele në të cilat është sot. Unë prandaj përmenda se kam përshtypjen që Ekologu është dhe ju dhe Visari jeni dy promotor shumë të mëdhenj të nxjerrjes së vlerave në pah dhe të krijimit një kompeticioni, të një gare të madhe në Maqedoni nëpërmjet të cilësisë që keni shfaqur. Ekologu ka një projekt, ka një ide ku do shkoj me Shkëndin. Dhe Visari sigurisht. Normalisht ne do punojmë që të rritemi akoma më shumë, hap pas hapi. Dhe unë besoj që do e kemi përkrajen e ekologut ashtu si që e kemi pasur gjatë gjithë këtyre viteve. Dhe në instancë të fundit, për ne është shumë rëndësishme promovimi i vlerave kombëtare. Tani, futbolli gjithë e dim se është sport më në fund dhe rezultatet ndonjëherë mvaren nga shumë faktor, mirë po e rëndësishme është që ne do të punojmë në vazhdimësi që t'i promovojmë vlerat tona këtu si kombë Maqedoni dhe normalisht në të ardhmen në përmjet akademisë tonë të nxjerrim sa më shumë emrat futbolit të cilët një ditë do të luajnë pse jo edhe në klubet më të mira europiane. Visar, si me ndonë, ka talente Maqedonia, talente shqiptare që do t'i ofroni të vegjel, djem të vegjel, të rinj? Unë mendoj se ka shumë talent. Normalisht ne tani jemi duke bërë një punë të madhe për krijimin e infrastrukturës, pasi që normalisht në nevojitet edhe infrastrukturë për t'i kultivuar këto talent. Por gjithsesi mendoj se në përgjithsi të shqiptarët ka shumë talent. Unë nuk dua tani të veçoj vetëm pjesën e Maqedonisë, pasi ne pretendojmë të jemi një klub identifikohen edhe shqiptarët e Kosovës dhe Maqedonisë. Dhe scoutët tonë punojnë në këtë drejtim që sa më tepër talent shqiptar, jo vetëm në Maqedoni, por edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, ti kjenë ata dhe normalisht ti afrojmë tek ekipi ju. Unë prapë këthejmë të një dëshirë për t'ja plotësuar dhe atyre që na shkruen, me këtë do deshit të ishit në short në Champions? Tani, me këtë do të deshim,
nuk kemi ndonjë preferencë. Nuk kemi ndonjë preferencë, megjithse tani më veç i dim kundërshtarët e mundshëm, të cilët do të jenë. Liga e Kampionëve është garë më e vështirë se Liga e Evropës. Qartë. Klubet janë normalisht me buxhet shumë më të madh dhe kjo nënkupton edhe cilësinë më të madhe. Por ne kemi punuar për të qenë në nivel dhe presim përfaqësim të denjë. Natyrisht se këtu faktori fat ka ndikim të madh. E them këtë duke pasur parasysh kundërshtarin që do të na caktoj shorti, mirë po nuk duhet të harrojmë se vitin e kaluar ne vazhduam, në fakt kaluam tre faza shumë të mira dhe mandej ishte shorti me Milanin i cili mbaroi ashtu siç mbaroi. Nuk i shmangeshe dot, nuk i shmangeshe dot atë shorti. Absolut. Visar, unë të falenderoj për punën që ke bërë, për atë emër të madh, njëkohësisht edhe ekologun e falenderoj pa mas, sepse pa një mbështetje nuk do të shkon as projektet tuaja aty ku duhet, aty ku kishit menduar. Dhe falenderojmë djemtë e Shkëndisë, njëkohësisht edhe trajnerin Osmani. Faleminderit juve, knaqësia ishte e jona. Knaqësia është e gjithë shqiptarëve, që ju i keni bërë dignitet atyre. Faleminderit, ne do të mundohemi që asnjëherë mos të zhgënjejmë edhe në të ardhmen. Faleminderit të dashur miq, ishim me Visar Begjetin, një presidenti i klubit Shkëndija, por një personazh tepër aktiv, të them hapur, tepër i zgjuar për të arritur aty ku duhet në objeksionin e tij. Do ndajemi me një hapësirë muzikore dhe pastaj do të jemi me Monën dhe kujtin e saj. E falenderova pafund ekipin e Shkëndijës sepse jo vetëm flamurin kanë ngritur, por edhe dinjitetin tonë. Thank you.